Tabela mungoset pse rruga është rregulluar. Rruga e Vlia Çelebi. Eksplorator Osman, i cili përshkroi jetesën, zakonet, gjeografinë, historinë, si edhe arkitekturën e shqiptarëve, duke dhënë dhe përshtypjen e vet për gjuhën shqipe. Lindur në Stamboll 1611-1682. Rruga Bule Naipi. Bule Naipi, heroin e popullit, lindur më 1922 në Gjirokastër, vlerësohet kontribut i madh kundër pushtuesit nazist. U varë në 17 korrik 1944 në sheshin Qerqis Topulli.